Dëgjues të nderuar, jemi rikthyer në studio në transmetim të drejtë për drejtë. Në këtë moment do të ndalemi tek pjesa e intervistës. Unë sot të ftuar kam drejtorin ekzekutiv të Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim, zotin Sotiraq Roni. Mirëseerdhët. Mirësevgjeta, gjeda, faleminderit. Agenda gjinore për zhvillim rural në Ballkan është tema e konferencës rajonale e prezantuar nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim gjatë ditës së sotme. Çfarë synon kjo konferencë? Kjo konferencë vjen në përmbyllje të një angazhimi një vjeçar në padrim të projektit financuar nga Bashkimi Evropian që përfshinte katër vende, nga ndërmjet të cilave Shqipëria si vend drejtues i projektit, po njëkohësisht edhe përfaqësues organizata e shoqërisë civile nga Kroacia, Bosnjë-Hercegovina, por edhe nga Spanja. Ideja ishte në kuadrin e ngritjes rrjeteve kombëtare për të integruar në nivel kombëtar përfaqësues shoqërisë civile dhe aktorë të tjerë në kuadrin e promovimit të një agjende gjinore në politikat e zhvillimit rural në vend, kjo në aspektin kombëtar dhe pasaj duke ngritur disa rjete, siç është ai Kroacisë edhe i Bosnjës, tashmë domethënë dhjeu në shkruar dhe një marrëveshje bashkëpunimi midis përfaqësuesve nga tre vendet për krijimin e një rjeti rajonal për me gjinor për zhvillimin rural. Konkretisht deri më sot në vendet tona, por pas tani morën të fokusohen më shumë në Shqipëri, në fakt po punohet në mënyrë shumë angazhuese, por njëkohësisht edhe të pjesshme për sa i përket përmirësimit të statusit gruas në shoqëri, në këndvështrim me fusha të ndryshme, siç mund të jetë në aspektin e që nga arsimimi, qytet shëndetësore, çështjet e fuqizimit ekonomik dhe të tyre, njëkohësisht edhe çështjet kanë të bëjnë me luftën kundër dhunës, familje apo dhunës së përgjithësi, dhe realisht janë shumë faktorë, shumë aktorë, por dhe njëkohësisht shumë organizata dhe institucione kombëtare dhe ndërkombëtare të angazhuara për të realizuar një rol të caktuar në kuadrin e përmirësimit të statusit të gruas në shoqëri në mënyrë të veçantë asaj në nivel në zonat rurale, në zonat më të censuara. Por nuk ka pas një qasje, si thuash, të institucionalizuar, të integruar dhe ne mendojmë se përmes këtij projekti u krijua një mundësi reale dhe në përmjet një studimi neve ngritëm dhe një agend kombëtare për qytet gjinore në aspektin e politikave të zhvillimit rural, ku diskutua dhe u komentua nga përfaqësues institucioneve qendrore, siç ishin përfaqësues të lartë të Ministrisë Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, të delegacionit të Bashkimit Evropian, të organizatave të UN-it, UN Women në Shqipëri, njëkohësisht dhe përfaqësues të tjerë të ekzekutivit që përfaqësoni Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Ministrinë e Çështjeve Vendore, po kështu edhe shoqata të ndryshme në nivel vendor, përfaqësues qeverisë vendore dhe konsensus shoqërisë civile. Pak a shumë pati një konsensus të gjithëve në kuadrin e rekomendimeve të tyre se agjenda është një dokument mjaft i rëndësishëm që duhet në fakt tani të integrohet në politikat e zhvillimit për të përmirësuar, si thuash, nivelin, angazhimin dhe rolin më të veçantë të gruas në zonat rurale, të cilat përbëjnë tashmë rreth 45% të grave në vend. Studimi në fakt kapte disa komponentë caktuar. Dhe nëse referohesh cilës mund të ishin aktorët përgjegjës për implementimin e saj, do shikonim se do kishte shumë ministri në nivel qendror, sekondër gjitha institucionet e tyre deleguara në nivel vendor, siç mund të jetë për shkak të çfarë flasim për Ministrinë e Arsimit, ka drejtoritë arsimore në nivel vendor, çfarë flasim për Ministrinë e Shëndetësisë, po kshu janë drejtoritë përkatëse në nivel vendor, dhe mendoj se është një qasje ndërsektoriale. Dhe them se gjithë problematika duhet parë në mënyrë të integruar si një qasje ndërsektoriale me përgjegjësinë e gjithë aktorëve, por njëkohësisht kjo edhe në nivel vendor. Me qëllim për të arritur rezultate, domethënë gjithmonë më të prekshme. Ajo që është e rëndësishme në këtë kuadër është se ne u përpoqim shumë që gjithë këtë agjendë kombëtare që vjen si rezultat i studimit të realizuar pothuajse në gjithë vendin, ta kanalizojmë përmes disa instrumentave që janë shumë të rëndësishëm në kuadrin e mekanizmave që vendi duhet të ngrej për të thithur dhe për të zbatuar në tashmen, gjithmonë në të ardhmen, projektet Bashkimit Evropian. Vendi është duke ecur drejt integrimit të Bashkimit Evropian,
Mendohet që mund të merret statusi i vendit kandidat shumë shpejt dhe të vazhdojnë dhe vendi të bëhet përfitues i disa granteve të caktuar dhe një sens të caktuar që nëse nuk e nuk gjen strukturat e ngritura në vend, ajo ndim bëhet e pa absorbueshme nga institucionet në Shqipëri. Kemi humbur shumë kohë dhe shpresojmë që të kemi sensibilizuar aq sa është mundur, sepse në fakt në këtu kërkon edhe një sipërmarrje më ndërgjegjshme dhe një investim më të ndërgjegjshëm nga ana e institucioneve përkatëse të qeverisë, mund të jetë qeverisë në përgjithësi, por edhe institucionet veçanta të saj, mund të jetë Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural e Territorit, sikundër Ministria e Çështjeve Vendore apo ministri të tjera, për cilat të kërkojnë dhe të lehtësojnë dhe të krijojnë në vend një mjedis më lehtësues për ngritjen e këtyre instrumentave që në fakt nuk mund të ngrihet qeveria, por këto sepse në fund fundit bëhet fjalë për disa struktura që janë të vetmet në bas kriterive që ka Bashkimi Evropian të përthithin gjithë ndihmën e huaj që Shqipërisë do t'i akordohet në vitet e vazhdim pas avancimit të rrugës saj në kuadrin e integrimit të Bashkimit Evropian. Zoti Hironi, do doja unë të ndalesha pak tek pjesa e studimit që ju keni kryer për të ardhur në një përfundim që ju keni arritur sa i përket rolit të gruas në zonat rurale, si paraqitet pozicionimi i saj. Në fakt krahasuar edhe nga vendet tjera të Ballkanit, me që në fakt ishte mundësia sot dhe dëgjuam edhe prezantimin qoftë nga Kroacia, qoftë edhe nga Bosnia Hercegovina, ndihet një diferencë jo për mirë, domethënë gjendjes së gruas në Shqipëri, megjithëse pak a shumë tematikat, domethënë problematika ndeshet po aq si edhe në Bosnjë ashtu edhe në Kroaci, por që gjithsesi niveli shoqëror dhe gjendja sociale e gruas duket shumë më pak e privilegjuar se këto vende të tjera në aspektin qoftë në aspektin arsimor, qoftë në aspektin shëndetësor, dhe aq më pak në nivelin ekonomik dhe fuqizimit tyre dhe përfitimit tyre dhe rritjes, si thua, të pavarësisë tyre ekonomike. Gjithsesi, nuk mund të thuhet se, domethënë, vendet e tjera janë shumë të avancuara në këtë kuadër, por gjithsesi, domethënë, në Shqipëri për shumë arsye, qoftë në aspektin e infrastrukturor, qoftë në aspekte të tjera të pengesave të ndryshme të natyrës sociale, natyrës ekonomike, natyrës të kontekstit kulturor, gjendja e gruas është shumë më pak e avantazhuar. Ne në fakt sot në konferencë kishim pranim shumë të madhe, shoqëtarësh po njëkohësisht dhe përfaqësuesve të shoqërisë civile nga të gjitha zonat e vendit që përfaqësonin gratë, ashtu si kundër kishim edhe përfaqësues të gjinisë tjetër. Ideja këtu është që për çështjet gjinore në përgjithësi tashmë nuk mund të flitet vetëm nga femrat. Femrat, por që duhet marrë nga gjithë shoqëria, duhet marrë po aq edhe nga gjinia tjetër, nga burrat dhe nga gjithë tjerët, do më thënë, përbërës të tjetë shoqërisë në këtë kuadrë. Dhe mendoj se sensibilitetet janë krijuar, tashmë ajo që unë do desha të ndalesha, dhe kjo ka qenë shqetësimi tonë si organizator, në fakt nuk e di se sa arritëm në kuadrin e kësaj konferences, është që të ndajmë të dhe të vendit që duhet ecë për të vënë jetë instrumentat të tillë që janë të qëndrueshëm, që nuk janë, si thua, që më përfundojnë me mbyllën e një projekti, se përgjithsisht në shoqëri civile kështu e kemi, do kemi një grant, bëjmë një punë dhe pas asaj pune, do më thënë, i qka gjelet, si qka shu. Ideja është që ka instrumenta të sprovuar dhe aty, dhe qështë ato në ishte që të promovonin sa më shumë të mundur, për të ndërjejësua në veçantë qeverin, po kështu edhe donatorët, po kështu edhe shoqëritë civile, për të ngritur dhe për të punuar në atë mënyrë, në ato instrumentat janë të sprovuara, njëkohësisht janë të qëndrueshme, që njëkohësisht janë operacionale, edhe sot e kësaj dite dhe për vendet që janë anëtare të Bashkimit Evropian. Konkretisht, si do të implementohet ky projekt që ju keni prezantuar? Tani, në qoftë se unë do vazhdoja në këtë, që ka të bëjë me këtë, që neve dëshëm të promovonim, ishte kjo, është krijimi këtyre lageve. Laget, quhet, është një akronim nga gjuhën angleze, quhet Local Action Group, grëmat e para quhet LAG, ose Shqip, grupi vendori i veprimit. Paka shumë, kjo është një tripartitet. Do më thënë, janë partner, qeverisja vendore, janë partner, është partner biznesi, është partner dhe shoqëria civile. Këto janë, kjo është një instrument,
i vetmi dhe që në vendet të Bashkimit Evropian apo në vendet kandidate dhe në vendet tjera Ballkanit Perëndimor është operacional. Për shembull, po të marrim vendet si Slovenia, Kroacia, që tashmë janë në vendet Bashkimit Evropian, këto i kanë ngritur që para 15 vitesh këto struktura. Dhe ngritja kapacitetit e tyre për bënë këta që djenë të aftë për të përthithur fonde që bëhen të mundshme nga asistenca Bashkimit Evropian pasi vëndi mërë sa të shumë vëndi kandidat. Tashmë neve jemi në pothuajse në një realitet për mua inexistent në Shqipëri, ndërkohë që vëndi është duke avancuar drejt kësaj vëndi të Bashkimit Evropian. Dhe ideja është këtu që duke e kanalizuar dhe këta agendë gjinore për mes këtyre strukturave që ku shkjetat e grave ashtu si kundër shkjetat tjera, si gëvet gratë, ja bëhen partnere e këtyre formave, e këti tripartiteti në nivel vendor, për të përfituar krahas ndryjeve të pjesme dhe nga kjo agjende përgjithshme e gjithë politikave të zhvillimit rural. Dhe në këtë kuadër, do më thënë, sfida tonë ka qenë që të investohet në mënyrë sa më të shpejtë dhe sa më nërgjeshme, sa më profesionale, me qëllim që gratë, shkjetat dhe grave, si individ, apo si komunitet, apo si bashkësi, apo si grup, në nivel vendor, të jenë pjesë e gjithë politika zhvillimore dhe të përfitojnë nga gjithë asistencat e mundshme që vinë nga në kuadrin e Bashkimit Evropian, e integrimit vendi Bashkimit Evropian. Tjetra që është shumë e rëndësishme është dhe sensibilizimi qeverisës vendore. Jo se nuk ka parë deri më sot, nuk është bërë deri më sot, por që gjithsesi roli i saj duhet të jetë shumë erë më aktiv dhe njëkohësisht të shfrytëzojë gjithë kapacitetet që ekzistojnë në nivel vendor përmes një partneriteti edhe me biznesin dhe me shoqërinë civile në mënyrë më aktive dhe më të qëndrueshme. Domethënë, themi se kjo ishte mund të jetë një instrument, duke tani një lloj një grumbullim fjalësh ato i thashun, por gjithsesi domethënë ne duhet filloj një farë sensibilitet në nivel kombëtar që pa këto strukture të shtrira në gjithë vendin nuk mund të absorbohet ajo ndim jo e vogël që vjen nga Bashkimi Evropian duke ndoshta që nga viti i arshëm dhe në vazhdimësi për aq kohë që kur edhe vendi jetë vend anëtar i Bashkimit Evropian. A keni mbështetjen për të filluar nga puna për këtë projekt? Në skema është e qartë, idetë janë qarta, ku idetë janë qarta, por idetë duhet të sensibilizojnë dhe duhet të mbërthejnë edhe politikë bërësit. Fundit, domethënë, nuk është se kjo duhet bëhet nga qeveria, kjo mund të bëhet shumë nga shoqëria civile, kjo mund të bëhet shumë nga donatorët, bëhet realisht shumë më mirë të bëhet nga aktorë të tjerë. Gjithsesi, qeveria ka një rol shumë të rëndësishëm për ta patur këtë në agjendën e prioritizimin e saj si pjesë e një agjende që vendi duhet nga në cilën vendi duhet kaloj. Jo detyrimisht apo ajo, bile nga qeveria do të diçka për mua nuk kërkohen as fonde. Fondet mund të jenë. Ideja është që të sensibilizohet që ky është një mekanizmi, këto janë instrumentat nga më të rëndësishmit që ajo qeveria mund të orientojë, të kanalizojë ndihmën ndërkombëtare për ta bërë atë sa më eficiente. Domethënë ajo asistencë që vjen vendit mund të shkojë në fusha ndryshme. U mendoj se duhet të shkojmë shumë në këtë fushë që është prioritare, që mbërthen nga aspektin territorial më shumë se 70% të territorit, sepse përgjithësisht Shqipëria është ka me natyrë rurale, kurimi rurale nuk do të thotë që janë vetëm zonat malet dhe fushat, por janë po aq qytetet e vogla, po aq gjithë komunat, po aq edhe bashki bëjnë pjesë në këto sipërmarrje. Kështu që kështu që duhet investuar në këtë drejtim dhe qeveria ka një lol për të luajtur. Deri më sot ne jemi duke sensibilizuar në këtë kuadër. Shpresoj që fjalat dëgjohet, njëkohësisht do vazhdojmë edhe për të sensibilizuar e për të vepruar, qoftë me komitetin ndërkombëtar, qoftë edhe me qeverinë shqiptare me qëllim që të avancohet kjo agjendë. Do doja të ndryshonim pak temën e bisedës në fakt, pasi ju jeni specialist i njohur edhe në fushën e sigurisë kombëtare, ju keni kryer disa studime, dhe do doja nga ju një panoram të gjendjes së parashitjes së nivelit të kriminalitetit në vend. Dhe gjë, nuk më kështë thënë që do kishtë dhe të pytet kësa natyre, unë nuk ishë mangem, por në fakt në organizatë, time punojnë në disa departamente.
Unë jam drejtori ekzekutiv dhe kam përgjegjësi në kuadrin e menaxhimit të përgjithshëm të gjërave që duke parë pa nga lart, ka studiues që punojnë qoftë për qeverisjen vendore dhe zhvillimin rural, ashtu si ku ndër ka dhe një numër jo të vogël studiuese që mirën me çështjet që kanë të bëjnë me bashkimin integrimin bashkimin evropian apo çështjet që kanë të bëjnë me çështjet e sigurisë. Tani ju thatë për kriminalitetin. Unë do të prisja më shumë dhe qartësi veprimi nga ekzekutivi i ri në lidhje me atë që ka duhet bërë më mirë për të ulur kriminalitetin në vend. Kuptohet që edhe nga disa studime që janë bërë kështu edhe për matjen e opinionit publik, ka një vlerësim pozitiv të punës së policisë në kuadrin e goditjeve të pikave kudiun të lojrave të fatit në përgjithësi, është një vlerësim pozitiv, ashtu siç mund të ketë një vlerësim pozitiv për kontributin mbështetës do ta quaja unë për të qenë brenda ligjit të policisë në kuadrin e prishjes së çanërtimeve pa leje etj. Etj. Por që për tek kësaj unë nuk kam parë ndonjë gjë konkrete, do të thosha për një politikë aktive të mirë orientuar drejt gjetjes instrumentalizimit përdorimit të policisë për përmirësimin e situatës së rëndë të qetësisë publike në nivel komunitar, në nivel poshtë shoqërisë, për luftimin e krimit në përgjithësi. Gjëra të pjeshme, por ka një gjë, le të them diçka tjetër me që më ngacmuat. Ato që kam dëgjuar, i kam dëgjuar nga, do më thënë, që vinë nga zyra e ministri. Realisht, unë presë të dëgjoj të nga zyra e drejtorit përgjithshëm. Sepse ligji i ndanë shumë mirë dhe kërkon një rol goxha edhe më jep një goxha më qartë dhe një rol më aktiv edhe nga institucione që gjështë institucioni është i policisë së shtetit në këtë kuadër. Prandaj, unë kam qënë, jam dhe do të mbetën bështetës i kësaj që policia shtetit dhe duhet të jetë i pavarur, policia shtetit duhet të ketë objektivat që e vendosë politika, por që duhet ajo përgjese për gjetur instrumentat e nevojshëm për të realizuar objektivat e saj në nivel kombëtar, në nivel vendor, e tjera. Kështu që presa koma të dëgjoj për një politikë më konkrete nga qoftë nga policia shtetit, qoftë nga ministria për mënyrën se si e shikon përmirësimin e situatës së rëndë të qetësisë publike në vend. Lidhur me aksionet sa i përket rritjes së masave të ndëshkueshmërisë për aksidentet. Si e vlerësoni? Shikoj, unë kjo e pozitive, çdo mas. Ajo që unë nuk pëlqen realisht, kështu janë formuar dhe në vite në këtë punë se kemi ndoshta mbi 12-13 vjet që punojmë edhe në këtë drejtim në ju e përmendët. Unë presë që këto nisma, këto veprime, këto aksione, qoftë të tjera që mund të jetë dashëm, të mos vinë nga politika. Por politika të përcaktoj objektiva institucione që është policia e shtetit, dhe vetë policia e shtetit marri masa që ajo i shikon të arsyeshme dhe domosdoshme për të përmirësuar situatë caktuar. Ardhja nga politika, nuk është se ka një të keqe, që se vjen diçka nga ministri, nuk ka absolutisht një të keqe. Por kjo kultivon mendsinë se gjithçka që duhet ndodhi në Shqipëri do të thotë ministri. Jo. Gjithçka që duhet ndodhi në Shqipëri duhet thotë qytetari dhe perceptimi dhe nevoja e problematikës sigurisë që lind në një zonë caktuar në vendit. Aksidenti dërguar ka qenë një si thua një plagë shumë e madhe shoqërisë në 30 vjet. Vazhdon të jetë dhe absolutisht këto masa që juve përmendët janë universale vetëm veçse pozitive, cilat nuk duhet të jenë fushat, por duhet të jenë pjesë e një si thuash angazhimi në mënyrë të vazhdueshme që shoqërohet edhe me faktorë të tjerë natyrë sociale, edukative etj. Por që në përgjithësi, kam dëshirën dhe jo ka dëshirën, por thjesht ndjej detyrimin për të thënë mbas njohjes sime se i pres që çdo lloj veprimi në nivel vendor apo kombëtar, policia të marrë autoritetin dhe vendi që i takon. Është qartë, por si shikoni ju përballjen e qeverisë aktuale me problemet e sigurisë së vendit? Mendoni se këto janë probleme të mbetura nga qeveria e kaluar apo probleme të cilat
duhet të ndeshë qeveria aktuale dhe nuk është se janë shumë pasojë të asaj qeverie që lan pas. Shikoj, shoqëria kriminalitetin do ketë gjithmonë. Domethënë nuk ka, domethënë krim do ketë gjithmonë në shoqëri. Nuk mund t'i vë as fajin as njerëz as tjetrës, në kuptimin e saj, sepse nuk është se u trashëguan, domethënë u trashëguan një realitet caktuar, ashtu si kundër ecë dhe këto gjëra në nivel poshtë shoqërisë nuk ndryshojnë as me disa muaj, as me një vit dhe as me ashtu. Problemi është që nëse realisht zhvillohen politikat e drejta, ka një angazhim tërësor profesional në këtë drejtim dhe punohet jo duke pritur rezultate sot me sot. Se ti mund, do më thënë, policia do qëndronë dhe në një mënyrë sjellje reaktive, për të të kjo se përshumë ndodhë një krim, unë gjeta kriminelin në moment saktuar dhe kjo e një sukses shumë i madhë. Ajo është sukses i madhë, por që kjo sukses dhe sukses e tjera, me qëllim që kriminalitetit vit duke ullur, kërkojnë instrumenta të tjerë, do më thënë, për të vënd në eficiens dhe kërkojnë një mekanizma tjerë që policia duhet të angazhohet në mos marrë urdhra nga lartë, po drejtohet nga poshtë, aty nga poshtë shoqërisë, në kuptimin nga aty ku ndodhin ngjarjet, me qëllim që të gjejë mekanizmet e nevojshme në mënyrë afatgjate dhe konsistente të përballojë gjendjen e kriminalitetit. Unë nuk mund të them fare dhe nuk marr probleme dhe unë them se po ajo gjendje e kriminalitetit që ka qenë, ajo do të vazhdojë të jetë. Tani këtu ka një përmirësim, mund të ketë një përmirësim të përkohshëm, mund të ketë një përmirësim në mënyrë të vazhdueshme. Qose do të flasim për një përmirësim në mënyrë të vazhdueshme, duhet të ketë një politikë qartë dhe instrumenta të qartë dhe metodologji të qartë të punës në nivel kombëtar në këtë kuadër. Në këtë kuadër për të menduar se do ketë një ndryshim pozitiv, domethënë të kësaj situate. Unë deri më sot nuk kam parë. Mendoni se në fakt në tërësi komuniteti ndodhet i kërcënuar duke marrë shkas nga aksidentet, duke marrë shkas nga vjedhjet e fundit dhe nga rastet të ndryshme që kanë ndodhur kohët e fundit, grabitjet? Shiko, e që duhet të them është se policia mund të punoj shumë vite për të vendosë një autoritet caktuar dhe një kosisht një besueshmëri caktuar të publiku. Dhe mund të duhet 2-3 vjetë për e të arritur një statë caktuar, me një strategji dhe me një plan operacional të tillë për të fituar dhe gëzuar dhe për të një status, do më të situash, më të besueshëm nga ana e komunitetit. Por kjo gjithë mund të prishet me një veprim. Kjo se policia bën një veprim palishëm, kjo se policia bën një veprim publikisht dënushëm, ti mund të flasësh sa duash, populli nuk të beson. Edhe është duhet të prandaj edhe në fillim atë që thash në këtë prizëm që duhet të jemi shumë kujdesshëm që policia të mirë përdoren pas ligjit me qëllim që në mënyrë konstante të punojë për të përmirësuar performancën e saj dhe arritjet e saj aty, por njëkohësisht të ketë parasysh dhe vizionin e saj përgjithshëm sepse ajo rendin e qetësisë publike mund ta vendos në atë parametra që dëshiron ju dhe unë dhe gjithë populli vetëm nëpërmjet bashkëpunimit me qytetarët. Ndryshe nuk mund të realizoj. Por kjo punë e bashkëpunimit është çështë dashur që mund të punosh 3 vjet dhe me një veprim jo të menduar mirë e çon në fund. Dhe do të fillosh prapë me fillimin. Qartë. Zoti Rani, unë ju falenderoj shumë që ishit në studion e Radios Albania News. Faleminderit dhe ju. Dëgjues të nderuar, vazhdoni të qëndroni sërish në valët e të vetmes radio tërësisht informative në Shqipëri. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni lajmesh, unë ju lënë në shoqërinë të tjerë kolegëve. Nga unë Oljana Maloku, miro dëgjofshë. Biznesi tuaj nevojitet një partner eficient,